Jemi rikthyer në rubrikën e 6 të emisionit për të folur pak për katër putrrosat, për kafshët shtëpiake, çfarë duhet të kemi parasysh kur të marrim një kafshë shtëpiake në fakt, që duhet të kemi parasysh shumë faktorë, duke qenë se është një përgjegjësi e madhe dhe ne tashmë në momentin që ne marrim përgjegjësinë për të marrë një kafshë shtëpiake, duhet ta konsiderojmë si anëtar të familjes. Bukur, ata katër putrrosat, se katër putrrosat, po. Mirë, për gjithë ata në fakt që kanë shumë dashuri për kafshë, do të jenë shumë të kujdesshëm edhe të kenë disa gjëra parasysh, duke filluar nga stili i tyre i jetesës si fillim, sepse sigurisht të kafshët duhet përshtaten në fakt me stilin e jetesës së njerëzve, edhe në momentin që ju jeni shumë të angazhuar, nuk keni shumë kohë dhe jeni gjithkohës në punë. Në fakt, nuk është mirë që të merrni një kafshë shtëpiake, duke qenë se ata mund të rrinë gjithkohës vetëm ose në momentin që nuk keni asnjërin në shtëpi. Pra, ata ndjehen shumë të vetmuar, kështu që nuk është mirë në fakt që ta merrni një kafshë shtëpiake. Ja, këtu jam shumë dakord me ty në fakt. Po nuk besoj se ka shumë njerëz që janë të ndërtitur në punë. Po, mund të kenë ata që janë shumë të angazhuar në fakt. Një tjetër gjë që duhet të kenë parasysh është edhe kostoja e pronësisë. Në fakt ne dimë që racat tashmë si të macës, por edhe të qenve apo edhe të racave të tjerë, se mund të kenë edhe ata që kanë kuaj edhe shumë kafshë të tjerë, lopë dhe gjirafa. Kostoja në fakt që ata i blejnë është shumë e madhe. Ne dimë shumë mirë, kështu që duhet të kenë parasysh sigurisht edhe shpenzimet e tjera si ushqimi apo dhe kujdesi te veterineri dhe kostoja të tjera. Kështu që është një gjë tjetër që duhet ta keni parasysh. Një tjetër sigurisht gjë që duhet të keni parasysh është edhe kujdesi veterinar, ne e përmendëm në fakt, edhe kujdesi veterinar fillon që në moshë të vogël, në fakt që janë ato vaksinat mujore që shpeshherë janë shumë të rëndësishme në fakt për kafshët shtëpiake, duke qenë se ju i mbani edhe brenda në shtëpi, edhe duhet të jeni shumë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm në fakt për vaksinat. Gjithë tjetër është akomodimet e përshtatme. Në fakt është shumë e padrejtë që mund të marrë një qenë të madh edhe ata jetojnë në një apartament të vogël dhe unë mendoj që është shumë e papërshtatshme, duke qenë se ata nuk janë as të lumtur në fakt. Edhe do të përshtaten shumë në fakt mbajtja e kafshëve shtëpiake. Mira do ishte në fakt që të kishin shtëpi private dhe ambiente të hapura o borë që ata ndjen sigurisht të lirë edhe të lozin edhe të jenë shumë më komod se sa në një apartament të vogël. Ja dhe që një delë shëtitje, s'ka problem? Pa. Një gjë tjetër që duhet të keni parasysh në qoftë se dëshironi të merrni një kafshë shtëpiake janë edhe alergjitë, momentin që ju keni alergji ndaj qimeve të gjata, apo edhe vetë kafshëve në shtëpi, në fakt nuk është mirë që ju të merrni një kafshë shtëpiake duke qenë se e përkeqëson situatën. Pa. Një tjetër gjë që duhet të keni parasysh është edhe përgjegjësitë si kujdestar. Në fakt, momenti që ju merrni një kafshë shtëpiake, tashmë keni përgjegjësi shumë të mëdha, sepse ju tashmë jeni një prind, kështu që duhet keni parasysh në fakt për ushqimin, për ujin, sigurisht janë thelbësore, por vaksinimi, prerja qimeve, mbajtja pastër e të tjerë. Në sa diunë është edhe kjo marrëdhënie me qenin është shumë interesante dhe njerëzit dhe tash po më kujtohet edhe një kamerë hapshet, në fakt që është bërë një projektor dhe më të famshëm shqiptar të katër dekadave të fundit dhe aty tregohet shumë edhe devocioni që ky kishte ndaj qenit të tij dhe normalisht një çast caktuar pastaj u kuptua që ishte kamera fshet se kishte rrezik që situata të shkonte shumë keq. Shumë keq, po, sepse dashuria për kafshët në fakt është shumë e madhe. Edhe e fundi që duhet keni parasysh është kufizimet për kafshët në vendin ku jetoni. Pra, disa apartamente kanë rregulla strikte ndaj kafshëve, duke përfshirë madje edhe zogjtë edhe peshqit. Pra, nëse nuk keni një shtëpi private, kontrolloni rregullat që mund të ndalojnë zotrimin e një kafshë shtëpiake në zonën tuaj. Peshqit në akuarium rrinse, nuk ke pse të kesh në shtëpi balla. Në fakt, kam parë që në apartamente të vogla mbajnë edhe zogjtë të vegjël në kafaze ose papagall. Edhe papagalli rrillën në apartament, s'ka problem. Ideja është që në momentin që kam një kafaz shumë të vogël, të kufizuar, mendoj që është shumë e pashëndetshme, sepse njerëzit i marrin këto papagallët dhe i blejnë nëpër dyqane, ku ka sigurisht kafshë shtëpiake dhe
duhet ta llogarisë në fakt edhe hapësirën që ka kafazi, sepse në momentin që është një kafaz i vogël, për atë papagallin është shumë mbytse. Edhe që duhet të jetë një hapësirë shumë e madhe, plus që duhen edhe ata kujdes, edhe vaksina, edhe papagall. Kështu që duhet t'jeni vërtet shumë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm në momentin që ju merrni një kafshë shtëpiake, sepse ka shumë punë. Dikush që mund të ketë shtëpi të madhe shumë, për shembull, marr një balen. Apo nuk duket ide e mirë kjo. Ja, nuk duket fare ide. Nuk duket ide e mirë, thashë. Mirë, kjo ishte edhe për sa i përket kësaj rubrike. Ne në fakt do kishim shumë dëshirë që pse jo kishim njerëz që kanë kafshë shtëpiake dhe na e prezantonin sigurisht qenushin, qenushën apo edhe macën. Edhe edhe pasaportën e qenushit. Po. Dhe të kemi një bisedë në fakt edhe se si ata kujdesen për kafshën e tyre dhe çfarë përgjegjësish kanë dhe si ju ka ndryshuar jetën pse jo. Kështu jeni të ftuar sigurisht në programin ton Emisionin Pozitiv. Mirë, do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit, kështu që qëndroni me ne.